për faktin se është në interesin publik, jo cilën duhet ta them. Janë dy çështje. Çështja e parë ka të bëjë me kozgjatjen e këtij procesi. Që nga dita e parë, po thuj se kur jemi futur në këtë salë trupit gjykus, prokuroria ka kërkuar mënyrë mjaft transparente 525 orë. Prej ditës parë, faktikisht, se cili e kemi ditur se 525 orë me procesin cilin do të zhvillonin këtë salë gjyqësore, do të kalonin edhe 3 vjetë për kasish 4 vjetë dhe nuk mund të përfundon prokuroria, edhe në qovë se fare asë një pytje nuk do të bënte, asë mbrojtja dhe asë ju si trup gjykus. Nuk duhet para gjykoja asë kënë, por ajo cilin duhet të thëmë është inderuar trup gjykus është kjo. Besoj se është në interes publikut, jo vetëm tonin si të akuzuar, që dikush duhet merë përgjësin e bendimaris që kë proces para publit Kosovës tjetë jo vetëm fair, jo vetëm transparent, jo vetëm të respektoj procedurat, kushtetutën dhe ligjet e Republikës Kosovës, por edhe të ruaj dhe garantoj një gjykim të drejt dhe në kohë të arsyshme. Onë, si njerin nga të akuzuarit, nderuari trup gjyqësor, friksohem se në qovë se nuk e respektohen këto parime, nuk ka të bëj vetëm me fatin tonë individual, ka të bëj me një mesaj, cilin do të adërgojmë të populli i Kosovës, i cili e ka krijuar me vedijet plot, e them edhe njerë me vedijet plot, por edhe me besim, këtë gjykat, të kjo si partner tanë, ndërkombëtar, dhe nuk duhet në asnjë mënyrë që t'i cënohet ky besim, e cilin e ka shtetin ligjor dhe drejtsinë ndërkombëtare. Në të njëjtën kohë është edhe një çështje tjetër, cilën kisha pasur dashirë ta theksoja, e cila ka të bëjë më tepër me mua si të akuzuar edhe me avokatin tim. I nderuar trupi gjyqësor, kemi kryuar një përvojë bukur gjatë, por po e shoh një komunikim i cili nuk po më duket shumë normal, as profesional. Reagimet nuk po paraqykoj, por si i akuzuar kam drejt t'i jap një mesazh. Nuk kisha pasur dëshirë që në gjëra cilat janë jashtë realitetit tim, ndikohet edhe të paraqykohet. Për arsye se ka një mos mbërbajtje, shpeshherë, sidomos në adresime të avokatit tim po flas, nderuar Ben Emerson. Kjo do të ishte e tëraj. Ju falënderit shumë për mirë kuptimin.